Gjykata e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm vendosi të refuzoj kërkesën për ekstradimin drejt Kosovës të ish luftëtarit të ushtrisë lirimtare, Britan Gojaj, i cili kërkohej nga gjykata speciale me seli në Hagë. Gjyqtari Gentishala vendosi të prish vendimin e shkallës së parë për dorëzimin e Gojajt në dhomat e specializuara të Kosovës dhe të urdhëroi më pas lirimin e tij të menjëhershëm. Lirin nuk i kishim humbur asnjëherë. Pra nuk isha humbur lirin asun dhe as ushtresa shqiptare e Kosovës dhe as ata të tjerë që janë hak. Askush nuk ka humbur lirin. Thjesht ishte një tentativë për të na trembur, për të na friksuar, për të na hequr nga rruga jon dhe për të na thënë që për të mbushur mendjen se nuk ishim në një rrugë të drejtë. Por fakti që sot, me gjithë përpjekjet e kësaj reformës për drejtësi, për të arritur për të hequr nga sistemi i drejtësisë edhe gjykatës të aftë edhe patriot, fatmirësisht nuk ja ka arritur asaj gjendje për ta bërë atë, sot arritëm t'ju tregojmë sërish që jemi në rrugën e drejtë dhe kemi luftuar drejt. Ish luftëtari UÇK-s, i cili mbahej në paraburgim prej muajit gusht, kërkoi deklarimin e pafajshëm dhe mos ekstradimin, kërkesë e cila u mor në konsiderat nga gjykata. Gojja, i cili u arrestua për llogari të gjykatës speciale me seli në Hagë, dyshohet për kryerjen e veprave penale, friksimi gjatë procedurës penale dhe pengimi personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, parashikuar nga legjislacioni penal i Republikës së Kosovës. Ai ka kundërshtuar që në krye të herës akuza dhe ka deklaruar se shkrimet dhe deklaratat e tij në studio televizive i ka bërë në cilësinë e gazetarit.